Qarku i Korçës përmbledh 6 bashki dhe 31 komuna me 324 fshatra. Sipas instat, popullsia e këtij qarku është 216.429 banor, nga të cilët 84.000 banojnë në zonat urbane dhe 132.427 në zonat rurale. Nga qarku i Korçës dalin 12 deputetë, të cilët u ndanë në mënyrë të barabartë mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste në zgjedhjet e 28 qershorit 2009, ku pjesëmarrja në votime ishte 51%. Në 2009, koalicioni udhëhequr nga Sali Berisha mori 62.000 vota, ndërkohë që koalicioni udhëhequr nga Partia Socialiste mori 63.000 vota, të cilave i ushtohen tashmë edhe 4.500 vota që mori LSI-ja. Ndryshe nga 4 vjet më parë, lista e kandidatëve të Partisë Socialiste në këtë qark është ndryshuar në masën dërmuese. Socialistët kanë çuar në Korçë ish kryeministrin Bashkim Fino, ish ministrin e jashtëm Arta Dade, Olta Gjaçkën, e cila është e vetmja që edhe 4 vite më parë ka garuar në këtë zonë, si dhe figura që vijnë nga zona, si Ilirian Pendavini, Ilir Gjakolli dhe Yulli Ziçishti. Ta janë 6 emrat e koalicionit të majtë vendosur në zonën e sigurisë. Ndërkohë, Partia Demokratike ka ruajtur një pjesë të ekipit që garoi në vitin 2009, duke filluar nga ministri i Financave Ridvan Bode, tek Edmond Spau, Fatbart Kadilli e Gjergji Papa, ndërkohë që ka futur emra të rinj si krye republikani Fatmir Mediu dhe Elena Qirici. E majta është e avantazhuar në këtë zgjedhje për shkak se zotëron prej 2 mandatesh bashkinë e Korçës dhe prej 4 mandatesh bashkinë e Pogradecit. Nga ana tjetër, demokratët kanë vendosur në Korçë ministrin e Financave Ridvan Bode, i cili ka investuar jo pak në këtë qark. Për të ndryshuar balancën në qarkun e Korçës, Partia Socialiste ka nevojë për më shumë se 5.000 vota, një sfidë pak e lehtë.